Në kushtet kur mazhoranca socialiste refuzoi prokurorin duke mos lejuar arrestimin e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, opozita po përgatitet për protesta. Përshkallëzimi i qëndrimit konfirmohet nga nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili tha se opozita po përgatitet për protesta, të cilat për qëllim kanë largimin e kryeministrit Edi Rama. Protestat janë një nga mënyrat që ne po përgatisim dhe do të realizojmë. Nuk mund të them afate përcaktuara, sepse është një proces i tërë, cilën në bashkëpunim me opozitën, po e përgatisim me qëllim që të ketë një rezultat final. Tahiri nuk ka vepruar i vetëm, thot Paloka, ndërsa sipas tij kryeministri është ai që mbron drogën dhe bandat. Për këtë arsye jemi në këtë situatë, për këtë arsye Partia Demokratike kërkon rrëzimin e kësaj qeverie, krijimin e një qeverie antimafia dhe sigurisht nuk presim që Edi Rama ta bëjë këtë me vullnet lirë. Paloka thot se çështja Tahiri nuk është skandali i vetëm i qeverisë Rama, ndërsa paralajmëron të reja. Funksionar të lartë, ish ministra të tjerë janë timtikuar në akte korrupsioni. Dhe kjo është një çështje tjetër që lidhet me të tjera informacione dhe me të tjera ngjarje që do të vinë më pas. Nën kryetari demokrat sqaroi dhe nismën ligjore që pritet të propozohet në parlament nga opozita për zhveshjen e plot nga imuniteti të deputetëve. Jo opozita, po asnjë deputet të hidhet si prej e këtij kryeministri. Por absolutisht ju a them dhe përsëris që të gjithë grupi ka qenë dakord me këtë lëvizje politike në parim. Jemi në specialistët tanë përshojnë detajet teknike që pastaj të kemi një nisëm konkrete. Partia Demokratike dhe LSI, si drejtues të frontit opozitar, do të bashkëpunojnë dhe do të koordinohen edhe për çështjen e radarve, për të cilën është kërkuar ngritja e një komisioni hetimor parlamentar.